Po, do të flasim pak më pas përsa i përket deklaratave të fundit të zonjës presidentes Osmani përsa i përket grupit Wagner, po doja të mbedeshim tek takimi 27 shkurtit. Palët ende nuk kanë lëvizur qëndrim nga përsa i përket asociacionit atje. Mendon se do të ketë një imponim të prerë nga ndërkombëtarët në këtë takim e në vim? Unë e konsideroj që çështja e imponimit po të vije Kosovës është gabim i Kosovës, për shkak që është një obligim të cilin e ka Kosova për të themeluar. Nuk do duhej që i gjithë presionit të jetë të një çështje, të një obligim që s'mund me fitu asgjë. Është një proces i cili ka ndodhur, cilin e ka arritur Kosova si kompromis qysh në vitin 2013. E ka rikonfirmuar gjykata kushtetuese, shpesh herë po keq kuptohet dhe keq interpretohet, gjykata kushtetuese në pikat të cilat i ka konstatuar, konstaton se disa pika thët nuk janë në frymen kushtetuese. Pikrisht. Do thët nuk thët që janë në kundër kushtetuese. Po. Aty në frymen që jo kushtetuese jep hapësirë për ri përpunim, për plotësim ndryshim dhe për të ecur tutje. Përveç asojna, ne kemi ratifikuar këtë marrëveshje dhe si e tillë do duhet të zbatohet pa presione. Ne disi po humbim gjithat energji dhe gjithat konfrontim e ndërkombëtarët për diçka që e kemi obligim, e kemi detyrim ligjor dhe mbase dhe detyrimi seriozitetit për të vazhduar si vend serioz, si vend i cili merr obligime marrëveshjet e cilat i ka arritur pa marrë parasysh pala sërbe e cila edhe nuk i zbaton, po ne duhet të reguemi serios dhe të zbatojmë marrëveshjet e tila.